Qeveria gjermane ka ulur parashikimin e saj dhe tani pret që ekonomia më e madhe e Evropës të tkurret për të dytën vit radhazi, ndërsa shpresat për një rimëkëmbje të nxitur nga konsumi shuhen. Ministria e Ekonomisë shoh ekonominë gjermane të tkurret me 0.2% këtë vit, një rënje dramatike nga vlerësimi i saj më parshëm për rritje për 0.3%. Gjermania ishte vetmja ekonomi e madhe avancuar që u tkurr në vitin 2023, e goditur rënd nga një ngadalësim industrial, ftoja kërkesës për eksport dhe rritja e çmimeve të energjisë pas pushtimit rus të Ukrainës. Për çmërisë e lehtësimi inflacionit dhe ulja e parë normave të interesit nga Banka Qendrore Evropiane, do të nxisni një rimëkëmbje këtë vit. Megjithatë, po dukeshin gjithnjë e më të paritshme në muajt e fundit, pasi kërkesa brenda dhe jashtë vendit mbeti e dobët. Në vend që të vitojë vrull, ekonomia vazhdon të karakterizohet nga një ngurrim i përgjithshëm i konsumatorëve për të shpenzuar, thon ekspertët. Gjermania gjithashtu përballet me sfida strukturore, duke përfshirë rritjen e konkurrencës nga Kina, mungesën e punëtorëve të kualifikuar dhe një tranzicion të gjelbër kompleks. Megjithatë, qeveria gjermane ishte optimiste në perspektivën e saj për vitin 2025. Ministria e Ekonomisë pret rritje për 1.1% vitin e ardhshëm nga 1% në parashikimin e mëparshëm. Deri në vitin 2026, ekonomia pritet të zgjerohet me 1.6%. Masat përfshin lehtësimin e taksave, uljen e përhershme të çmimeve të energjisë për industrinë, më pak burokraci dhe më shumë stimuj për të mbajtur të moshuarit në fushën punëtore, si dhe për të tërhequr punëtorë të huaj të kualifikuar.